A e dini pse karriget në kinema janë të kuqe? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Zbulohet misteri I karrigeve të kuqe. Një film I ri në një ekran të madh, kokoshka të nxehta, pije të ftohta dhe errësirë janë kombinimi ideal. Pak kush nuk I gëzon këto përfitime që ofrojnë kinemat. Megjithatë, sado herë ti vizitoni, ka disa gjëra për kinemat që ndoshta nuk I keni ditur dhe përvoja e shikimit të një filmi mund ta bëjë më të lehtë dhe më të mirë. Karriget e kuqe në kinema janë shfaqur për shkak të popularitetit të operës italiane në të kaluarën. E kuqja dhe ari janë ngjyra tradicionale të përdorura për të dekoruar teatrot italiane. Me kalimin e kohës, ato u adoptuan nga shtetet të tjera dhe kur u shfaqën kinemat, kjo praktik mbeti në to. Ekziston edhe ana praktike, e kuqja është ngjyra e parë që bëhet e padukshme në mungesë të dritës. Kur ka pak dritë në kinema, bluja do të duket më e ndritshme se e kuqja, dhe kur ka dritë të mjaftueshme, situata është e kundërt. E kuqja është ngjyra që syri I njeriut humb fillimisht kur errësohet. Kjo është arsyeja pse karriget dhe perdet në kinema janë të kuqe, në mënyrë që të shijoni më mirë filmin.